Genc, ke hup krejt diçka. Po qështu mi latë, mirë. Që sast kum po, thash thiri bile dalëm pak. Ta bojmë një muhabetën e i sen. Mirë ja ke bo, mirë se kena pas nevojë dhe si na pa mati valla. Jo, be, ka po gjinësh, a që ke bon se... Po mirë, prej kujt e kryta fakultetin qështu të sjell poshtë për pjetë. Të këshyrë në punë me gjetë, kesh pak jashtë. Po, a si e të punu heqa? Ja, si jem të punu. Po më ly valla gjitha nej punë, po s'pëmoj me gjetë. Jo, be, po, qka me bon, qka mund me punu, a qysh... Po nuk pe zgjedhit tash o shoku jem, tash kur t'ishtë të ly punë, nuk e zgjedh njeri punë. Dhe me familje, me sene... Po, mirë, kreti, mirë. Shumë Mirë, qështu? Qka me bon, jena rritë bashkë në o... Po qysh jam i latë? Dhe që ta do të me dal njeri kanë herë më pa se ka gjëma ati kosin apo. Ketë fëminien bashkë kem kaluna. Po... Genz diçka që një kohë po më do këtë po të që si e mirë diçka Po ko më konë mirë o millet. Fakultetin e kryta, kur konë s'pëmoj me gjetë punë. Myta të sjell poshtë për pjetë. S'divesh me shku jashtë me dalë. Jo, për çfarë jashtë? Jo, Genz. S'ka kur gjatë jetë në Gjermani, për shembull, as çka ta paguajsh banesën, faturat, se s'tjetë kur gjë, s'ki çka lyp jashtë. Të bëll ka punë e venet, punës të na. Po m'ball po lypi këtë bre millet, po s'pëmoj me gjetë. Jo, ta bën dosti ty një zgjidhje se i kom marrë do projekte, kom qelë një firmë, e trahaton dosti ty atë. Po aty të ti me punua? Po normal, po nëse të ti s'kon besim, ku kanë me marrë tjetër, për shembull, me besu punën e projektit. Anë falenderit shumë. Vesh del të unë e pim një kafe në zyre dhe këshyrëm qka mujme me punu. Ja, falenderit shumë i latë, Ja, qka kena me punu aty, qka mujna me punu? Ty be, Genc unë i kom do projekte me ndërtimtari, punojni, kom me gjithë qka. Kom projekte ndryshme me organizatat huja, po kryesisht me ndërtimtari, kështu që muj me të rahatu, me t'i lanë ta mërë me t'i besu këtë punë ndorë. Po, shumë falenderit. Se na jena rritë bashkë pe kur këna linë, ma njofëm një tjetrin, s'ka. Po, millet, ja. Ju kishe pate ndaj problem, ndaj smundja, ndaj diçka, se për punë, mos bën hajgare. Jo bre, jo, po shgënjet njeri lyp aty, s'po mund gjenë. Qka ka të bëj me pare, mos maltreta vetën të ashtu. Se të bën dosti zgjidhje. Po ti qka i të bo kove të fundi se na që së pa mate ja. Vallaj, përmene që ato ndërtimet, po qka konkretisht? Genc na e marëm, kena hi në ndërtimet lartë atë banesë. Po rrugë s'po të veti, mos tanin. Jo, po rrugë mos falo, Genc se na qka të kena me do bashkë si vllazni. Ku marë shumë projekte, e vetë është problemi ja dalë, kështu që i bojmë bashkë, ja dalëm bashkë. Po mre, s'është problem. Qështu me që si punë, dhe më thonë, po mirëm, tjetër. Veç a ka punë, së në spritoj vallaj, veç le t'ken punë, e ecëm, punojmë, ecëm e nxallëm, shkojmë për para. E di që punëtori e o Genc. Nuk e di ku e kom bo këtë mirë, po prej këti momentit llogarite që firma si më konë ma shumë se e jemja ku me punu. Ta kish besën, as ku me tratu kur, edhe ku me punu hakikat me gjithë shpirt. Jo, më të besoj 100% Genc. Kështu që na koftë për hajra, jena shoka ja, a vllazni. Të dyjat. Po, hajde po hecëm, e nesër shkojmë pim nesen, e hom nesen, e pe nesër të pres në zyre me orë. Hajde koftë për hajra. O Genc, qa bone? Qka lupe ma shokin tanë? Mirë shumë. He? Qka të tha? Ka diçka të re. Falë për zotin. Unë pranojnë punë. O, zotë shqyqër. Me lotë më thirë mja njës punë, tha prej nesrit këna mja njës punës bashkë. Po, a? Në zyre po të puna atina, të zyre atina. A, po, a? Me shku me punu bashkë. Shka kime punu atyne? Po në zyre, qëto projekte, administrat, diçka. A, po, a pas ka naj firma, ja? Po, e ka një firmë dë vetë nej, me loti. I ka senet mirë, shumë mirë i ka.
O, Genc, mër Genc, pas me bo një jetë luksose, na më duket, a? Po, tash, vesh fillimi është kjo. Kina me mona i banis të madhe, kina me bo luks. Krejt kom i ti plëtsu era, vesh dal nga dal i shala. O, pas na mu knaqen, bash mirë, valloj. Kur pja fillon punës? Nesër. Apo a kime punue me orar të plota, me Po, shkutum? prej 8 dhe në 4. Apo rrogat e mira? Po, e mirë është, e mirë. Sa? Na mjafton për neve dëve, banesën që e kem, na mjafton. Po, qysh jo, ne ja dalmi, na ja Një dalmi. jetë normale era. Me bo pak luks. Po. O, ma pas ka plëcu zotit dëshiren. Pas mi mu shetitën, pas mi mu knaqë, sikur shoqët e mija. Kena me shkue, kena me shku në Paris, në Rom. Kam qef ta bleja qontën, e di që ta përmena një natë? Qa qontën kam qef me bleja. Me ble parfymat shtrejt, ato këpucat. O, me shkue në Evropë. Edhe në Dubai kam qef me shkue. Kena me shku si vjetë. Genc, kena me shku si vjetë. Me bohe ta man pushime, nuk knaqë, mu shkria. Po, krejt era kena mi bo. Vesh më kuan të lumë të na dhe së bashku. Lumja onë. Pas kanë me kupshë që të mija. Se ato në tanë konë më qëshin mu foto në për pushime, me garderoba qtrejta. O, unë ka mu knaqë ta një vishë të bo foto, t'ju lëshue, t'u ble garderobë, parfyme. O, vich ka me nejtë në për frizera. O, që ka mi bo flokt. Kam i zgatë flokt. E du edhe qaforën. Ajo shëqeja me e ki pa, që e ka e? Edhe unë e duhe. Po, era kena me bo një jetë mirë. Po. Kena me kriju familje, me qu fëmijë në shkollë. Një ble qantat, librat, krejt. Ama kena me shku njerë në Paris, tani kena me shku në Rom, tani kena me shku edhe në Dubai, du me shku. Ama dhe qaforën kemë ma bleje. Unë e du, kam qef me pasën. Sa të pënoj ma shumë ma mirë është era për mu, edhe për familjen tonë. Se kena me pas një stretë sigur në zbashku. E du edhe atë orën, a e din që akan se kjo është falcë. E du atë orën e mirë. E du. Po, sa ma shumë ku me punu tash. Kena me marrë një banes ma të madhe era. Me marrë edhe prente me atë. Kur ja fillon punës? Punës nesër. E po, me këshyre më njëherë në agjensian, edhe shka thuti zemra jeme, qkojna një dhe ditë në Turqi, në pushime. A disa mirë dhe atje ka garderobë ka gjëtë mirë. Po shkojmë bre zemër, po halas ja kom njës punës, do të me punu 1-2-3 muaj me ma roga, tani shikojmë. Ama jo, të mund është mja njës punës, ta manu në që ta është i rezervoj biletat, shkojna në Turqi, rina në pushim, knoqëm atje, tani apet i vazhdojmë punën, hish më se ndala, vëde, edhe bojna jetën ma loks, kena shka mas, nuk i këshyrë me ma qmimët. Ma qmimët në përshqitore, kur si këqyri. Vish që ajo që ka më pëlqen, që ajo palto që ta shof, ka mu më pëlqy, unë e vish që e marrë Genc, që kjo po më pëlqen, edhe unë e vish që e marrë e vesh, gajle nuk e kam sa kushtan, se bëmë ma. Ja bojmë që ashtu, mos tanin. Ani. Kësi dhejlë për qafës së pëdën, a? Po lej këto era, nuk Ka dal pi moda ajo dhejtna. Nuk kem ku njëherë era për këto. Kena me punu njëherë me zhvillu familjen, këto sene serioze, masa ne vim pushime. Shkojna njëherë në pushim, ta ne këqyrmi. Shka po më vinë mu dhejtna, e pikurit të kanën ajo motë, dhe mode është. Unë e duhe që ta është e vishë lukse. Du vishë me shku mu shetit, du ka mos me shku, kitë Evropën du me hecën. E du edhe një kertë mirë. E kam qef, lukse, dhe hashtë e pitë me dhajve, shka janë, për dhe atonën? Isha knaqë. Sa mirë. Nesër po filloj punën. Ani mirë. Inshallah na shkon mirë me çato projekte, po besoj që mësoj shpejtash. Ani të nesër unë mas nesër për këshyri biletat. Edhe biletat i këshyrën, po mos o gut njerë, nuk ban më gut.
Pi mu i tashëm ama sa ne i këshyrim, edhe ato. Ani muj me prito shumë, i zemër që ta është të mësë janë zjerë funin, ja ki fillu punën, është firme madhe, është serioze, që ta është i ki mu pagu mirë, po du me bo një jetë luksi, hajt. Ta shumë era që shpo me ezë, nashta nuk di me punu atë punë. Kosh mëra jo, qysh nuk dhe ti me punu atë punë. Ki me punu, se one e du që shto jam mësue, one vetëm jetë luksoze duhe. Sa gëzot baba dhe nona kër ti kalzej që jom hinë punë? Kur ja fillon? Nese. Apo qomi, hajde Allah hile po qomi, po shkojna se ki mu bogati për punë. Shkojmë. Hajde, Genc. Qëfar dite sët. Nuk e dhe njëra auto punu për buka për shpirt. Po bre burr, vesh për buk e pak qetësi, se shpirtin e kena ndorë prej që ja kena nis me punu në për loqe, në për shije, në për... E pra mësan ka. Sti dhe kur kena me shku na kështu. Vesh në ashta ka në herë dritë në fund të nelit. Dritë gjithmonë ka në fund të nelit. Unë e ku menu për veti, jam me hop në farë punët vogël, diçka, jam me marrë me mshil telefone me ik për jashtë krejt. Qysh me ik jashtë? Qka me lyp atje? Po na këto i kena rojt, i kena tokat, shpijat, familjet. Atje i vesh një numër. Po Genc edhe këtu vesh numërin na. Puna është apo dojmë më rrit më shumë, a me met në vend ku jena. Unë për vete nuk e shoh vetën largë, jashtë këtuit. A e din nana sa ka hek me mu. Qfar sakrifice, qfar mundi, unë për vete kur s'ja kthej shpinën. O e di o Genc, e di edhe ti që shumë e dënë, po je i ri, jena 3 faktikisht të dytë e kemi edhe një tarme. Mos me met të shërby gjithmonë dikujna tjetër pa me sy realitetin e jetës. Po ti qka po lyp ma shumë, o millat? Unë për veti gjithmonë e kom pas onër, Genc me pas diçka temën, diçka më të madhe jashtë kësaj pune ku punoj. E kom onër Genc me qenë një restorant të madh që ma siguron jetën për shumë kohë. Jo me të i lut njerëzit, ja në këtë projekt, jena atë projekt. Ondrat janë të bugra, po parët janë pak. Sa herë kena bo projekte, na kanë me të vesh një letër. Po Genc, po pa onra, njeri shëndrohet vesh në kafsh punë, dhe më vesh me punus. Mare millat, atë kujtohet kërë na konë fmi, kur shkojshë me vjedh kumlat ajo borë i dajës. Po që shumë kujtohet o Genc, gjithmonë ti hypshe mi marë kumlat nalë, të mu mlejshë e roje poshtë, në fund të ja thershë e ikshe, unë e metë që atë në metë mu marë me pronartë. Po ty gjithë je koni ka dalë që mërë millat. Unë kujtohet shumë mira e ko. Kur gjës kisha dash me në rupi asaj kohë. Unë mungon shumë ajo ko. E vërtet, Allah. Po tash jeta po na lyp shumë, po lyp pare, po lyp kerë, shpi, nuk mujmi ma me jetu, o Genc vesh me buke uj. Unë e pra po të thamë, mjafton dashnia dhe shoshnia. Kur e ki shokun e mirë nuk mungon kur gjë. Genc, shoki është gjysma e shpirtit, ashtu është. Unë për ty kisha hinë zjerën, pa e menu 2 herë. E di o Genc, për mu nuk ka fjallë. Shok si ti nuk ka, nuk di qysh me përshkru. Nëj herë millat, po menoj nëse rrim bashkë na 2, kërkues mundet me na fy. Mujna me ndërtu gjithë shka tonën. Po vesh na du të me konë të fort, Genc, mos munda, mos me shit besën. Besa, edhe kur mos me hup shoqnin. Shoqnia është shumë e shejt, Genc. Që Genc, që
Kjo është projekti që po du me bo tash, dhe më thëmë, që besoj që kam rapru pare te për shumë. E që të nështë ta kena nevoj në gjyrat me janë rru. Qka ta mërmeni të? I mirë për do, këtë i mirë. Për pas këtina e kemi edhe qëtë projektin tjetër. Dhe më thënë është edhe kë nuk është kësa qaj tjetër i madhë, është na bjen edhe këtë hyra ka gjë mirë. Këta bile ku menu me talon ty përsi për krejt. Po faleminderit, millet. Të besoj gënë të din që të kam si vladë më. Unë e kam vesh fillimin, po besoj i kuptoj tash. Ja, më stanin se e ki për krajën tem për gjithë shka, në qka të kish nevoj, të mbuloj. Faleminderit, millet. Mirdita, ajni të punuari të shtiru zambej. O, zemër. Disa ferë. A e edhe? Ku je shpirë që she, a je mirë. Ullëm. është në dëtës si... Jo, a je mirë. Unë jam era. A i ra, po. Milote. Ma në fund të takua merë. Gencin gjithmonë përmend, do më gjithmonë jenë fjallë ngojt gencit. Ti ko kështë Milote, shoku i ngusht i fëminis. Qashtu thoi nërë, po kur s'ku marrë fomë vesh që që më levdan gjithë kacilet. Po qysh mos me të livdun, ti unë ke hi në kry prej fëminis. Pa kene ora naj kafe, a naj qaja, një uj për mysafir bre? Ju ku marrë për herë të parë? Po zemër qysh s'kem, po ti u dosh dishka me marrë me veti. E ke kalu gjitha tut me dur thot. Po më i zemër, a e dina ta mbëlsirën e mirë? E kom qitën, edhe special për juve, e kom pru, për nuk do është ta me pru mrena, thash më s'keni më na i mledhje e ka plot njerës. Që, po qona edhe për shkët marë. Që unë i marrë. Faleminderit zemër që na i ke pruti. Po, shpirt. Ambëlsirat. Ambëlsirën tone që te ki qefe kom bo. Faleminderit shumë zemër. Më boftë mirë shpirt. Milat. Edhe një për veti. Mbëlsira ma e mire mundshme. Faleminderit shumë. Faleminderit shpirt. Faleminderit shumë të lumshin durce, pas i vokë për mara. Veç ju boftë mirë. Faleminderit. Shumë e mirë. Faleminderit zemër që ke orë deri këto. Edhe ki ko gjalar këti. Edhe që na i prum në mbëlsirat, faleminderit shumë. Veç ju boftë mirë shpirt. Ma mira me ardhën këto, e mi u pru mbëlsira, vërë me hungër diqka. Se sa me nejtë në shpeq aty në mu mërzitën, veç më shek. Genc, vesh të ki fat më ta pru gruja në punë këtë mbëlsirë. Këto vesh në për menuja i kum pa dhe në Kosovë s'dija koksin. Te për e shishme. Hajtë mëra se kum pru plot, i kum lënë gjysat jashtë, e më është mi marrë në shpitoni mi quë. Faleminderit shumë era, me pas ke zemër shumë të madhe. Për që ata unë e du, millet. Ju dy në stop jeni bashka, se dhe shumë jeni të ngjajshëm. Zemrën e keni të dy të njësaj. Po era na peqi kena hop sytin atë bashkë. A po, a? Edhe i kena do bashkë edhe bukën, edhe teshat, edhe gjithçka do më peqi na lin jena çto. E keni zemrën njëjtë, identike keni. Kjo shoku jemi i shpirtit. Mos t'i shkon ky, nuk di që shja kësha dalë. Halëv, probleme e gallëv të mija. Genc mër genc, qështu janë shokët e vërtet. Me kanë bashk, edhe në të mirë, edhe në të keq. E që kjo është një. Po, ama erë sot në kotë sotit në ka shumë shokë mirë, si na tratojnë për interes.
Shumë e vërtet. Unë e kom pa plot. Po nuk ban njëri me hup besimin. Se po që se hup njëri besimin, ma nuk ka shpresë. Qashtu është zemra. Unë për milotin edhe jetën e jep. Faleminderit vëlla. Nashta se ki problem gens që muj erës me pëlqy ma shumë unë se ti. Jo, milot, se kjo e din ku e ka zemrën. Po bëj hajgare, po bëj. Ti ka shumë mirë po disha me provoku. Po unë jam veç për njonin. Hajgare më unë, hajgare. Se gencin e kom si vëlla. Më të thonë drejtën, jeta jonë është shumë e rëndë. Njëri munohet edhe prap se prap kur gjë s'ka. Unë për vete kisha pas qef me pas komplet një jetë ndryshe. Kisha pas qef me pas pare, me pas luks, me jetu qysh dohet, e jo veç pun. Zemrë. Unë e ku me të botë lumëtër. Ti e din që na nuk kena shumë, po zemrën ku me të adho. Njeri o gens nuk jeton veç me zemrë. Një ditë i dohet edhe buka, edhe kulmi mi kry, edhe keri. Veç dashnia gens nuk ta ngo barkën. E brembi latë, gjithë me këto filozofijat e tua. Dashnia ta knot zemrën. Mos e harro këto miku jem. Po, nashta të dy të keni drejt. Po, hajtë se tash po vi. Por pak dal, mos tani. Hajtë. Genc, që qaj gati është. Faleminderit Që të dhe limon? Mëre Genc. Jeta është una myta, për dit e njejta. Banesa e vogël, jeta kur qysh, është una ngulfata. Nuk përshkan qështu. E di që nuk është e letë, po për momentin kjo është jeta jonë. Do të me punun edhe pak ma shumë, edhe me shku për para. Mëre Genc. A e di se jeta ka shumë ma shumë se që kjo. Kisha dashbe, ta kam një banesë ma të madhe, ma të bukur. Shumë kisha dashbe me pas edhe një kerë, të mirë. Me shkuna për shqitore, mës mi këshur për burë qmimët sa janë, veç në lirime me bleje. Po valloj, kam qef edhe unë si shoqët e mija, me shku për para një përshem me bo që shdo. Nuk është keq me dasht ma shumë. Po për momentin, këto janë punë tonë. Po në ku mu mënu me punu shumë ma shumë, që mos me të mungu ty kur gjë. Veç të është më dhonë pak ku. Deri kur one me pri që shtone? O Genc, unë jam femën që e du luksin. I kam senet marak mi pasën. Qështu bre jam une? Jam kërkuse. Kam qef me jetu e mirë. E di, Era. Po dush më kuptu. Unë nuk jam si ata që të premtojnë banesa kera. Unë jam këto me ty çdo ditë. Ndoshta banesa është e vogël, edhe s'kena kerë. Po na dy kem një tjetrin be erë. Po bre, a mjafton veç ajo? A mjafton ti me pas barkje numta? Dashnia është shumë e bukur. Ama Genc, dashnia nuk mjafton. Po ty pse po foli kështu herë? Ti a din kur i na njoftu, kështu nuk je kon. Ty kur s'ka pengu që unë jam punëtor i thjesht, e ta që pas kanë fillu me të pengu këtë senet, a? Genc, unë nuk jam të thonë që je djali keq. Ti je shumë djali mirë.
Po, unë jam që si tipe që jam pak ma shumë kërkuse. Lypi pak ma shumë, ma tepër. Nuk mjafton për veç dashnia? Më herë. Kur e do njeri dikon nuk i interesan banesa është e vogël, asa ka kerr. Po interesan veç më konë bashkë njëni tjetrit, nga të njëni tjetrit. Është e vërtet që unë s'kam lloks, po e kam një zemër që nuk ka çmim. Ty nashta të mjafton kjo jeta kështu. Po unë du e lloks. Unë du me jetu. Jo veç për çdo ditë luftë për mbijetesë. Nuk shkon kështu ne. Unë nuk ta kom premtu qiellin, po veç një jetë normale. Nëse nuk është kjo që të pëlqen ty, lirisht thuj më hapër. Veç durim do të me pas. Unë sot po punoj që nesër me pas gjithçka. Unë po punoj që ty mos me të mungu kur gjë. A, Bregent, ti s'kishe ditë kur gjë tjetër, veç pun. Sa s'kishe ditë. Ka njerëve po do është edhe dishka tjetër, bre, me ndryshu dishka me jetën. Nuk ka jeta veç punë. Jam të e ditë që shjetën një herë, se genë se ka zakon kjo është për punëtori, folë, për materiale, për projekte, për... E une kam jetën pak ma ndryshe, ma... Po, ti Milot, çka i tu folën kështu? Po, era unë po flasë për jetën, për qefet, për njeri du të me shiu jetën, ditën. Sa mirë. Jo, ty bëna i na mësua veç punë, shpe, punë. Qa jo? Po që për shembull era javën e kaluar e mora kerrin, dora në Brezovic, ajri pastër, natyra e mirë. Tani u ktheva në koncert në Prishtinë, ke tjetër atmosferë. Sa mirë. Sa shumë kisha pas qef, edhe une me po dishka qashtone. Se kam një kod gatë veç punë edhe banesë, kur gjë tjetër. Edhe ti kemi pas kreq ato sene, po veç du durim. Çdo gjë vjen në venin e duhur edhe në kohën e duhur. Po koha gens nuk pret gjithmonë. Njeri du të me jetu edhe sot e jo veç me llogarit për nesër. Fjala jote, Milot, po t'inglon shumë bukur. Ka njerë njeri ka qef me dalë pi për dishmërisë. Me ndryshu dishka. Hajde mos u merrni me fjalë tash. Jeta e mirë nuk matet me kerre me koncert. Se dhe ata që i kanë porët e milionat janë shumë atë zbras se na. Po, gens, po njeri nuk jeton bre gjithmonë me filozofi, ti nëse se shijon qa ki me shiu jetën. Unë nuk për më hajo gens, mu pëlqen me pas të bukurën, edhe pse me ik ati që të bon më një mirë. Qashtu është? Edhe unë i kam qef gjanat e bukura. Nuk po thamë që pa dashni nuk banë, po edhe dashnia vetë ka nevoj për mu shqypër me gjanat mira, bre. Ti e din çka kam unë me ty, nuk është veç punë edhe fjalë. Po djersën tem nuk e kam veç me blekire, po edhe me ta shtu jetën. Më falë, po në kështu e shoh jetën. Nashti jam a kërkuse, po unë qështu jam su me pa jetën. Qashtu duhet gruaja do të mi pas gjanat e bukura. Moni e plotësume se tek e fundit njeri jeton veç një herë o herë.
Faleminderit që më gjete ku me dalë. Ku me nëzë që ku më dalën. A di se dredhok nej, s'kisha shka me boj. A be genci, po që e thirë në punte. Se mos me pas thirë në punë, në s'kisha mund me dalë. Më garantosh në punë që ta shte. Po, ma shumë e ki angazhue, shumë. Po, Që me bote në ryshe së në kështë dalë, që ta shte me pas kanë. ja, së në kisha dalën. Kjo nuk mundet më kone vërtet. Genc, ka dal, nuk është ashtu që shmenon ti. Era, çka të ndodhë kështu? Çka po bën këtë? Genc, t'lutna, nuk është zemër që ashtu që jetu Mos më menu. prek. Ama, veç pak e s'ta spjegoj, për bes nuk është që ashtu që jetu Nuk menua. ka çka me kuptu këto. Nuk është, o Genc, nuk është veç ajo që jetu menua, për bes nuk është që ajo ne. Genc, më sugut se kur gjës është personale. Kur gjë personale, me marrë femnën e huj. Edhe ti jërë, përse në materiale më tradhtua. Genc, më falë, t'lutna, më falë, nuk e ku menu qështu. E ke dorën. Se ke mendua, pa din gjitha tjetë kena kalu bashkë, gjitha të vujtë, gjitha të mendime, dhe në fund do largova. Gjitha të premtime që mi ke dhonë erë, i ke qitë si një letër pa vlerë. Nuk besoj. Nuk besoj që shoku ku jemi ngushtë që kena da gjithë shka bashkë, më ka tradhtu. Erë, ajo që e këm dashtën me shpirt, e ke tradhtu zemrën tem për pasuri. Milët, e hinë gjirin teme e ke marrë atan që më takon mu. Qysh mund është me tradhtu atan që e ke dashtë gjithmonë? Qysh mund është me tradhtu disa gjana që nuk kanë vlera për shpirtin? Unë e kom punu, kom sakrifiku, e kom dhonë zemrën teme për çka? Kom mendu që kena mi pas senet bashkë. Mbas gjithë ati besimi, mbas gjithë asaj dashurije, kjo është fundi jero. Kur njëtë sytë nuk du me t'i pomë. Genc, o Genc! Era, ajo që e kom dasht me shpirt, ajo më tradhtoj me milotit. Shokun te më të mirë, shoku jem i fëmiris milotit. Ma marr erë, po ajo për pasurije ka marrë, për një jetë më të mirë, për një jetë më të bukur. Unë nuk kom prit të kurrën e kurrës, e kom dasht me shpirt. E kom besu. Dhe miloti, u qumë, që e kom pasi vlla e ka marrë femnën tem. Tash, gjithë shka u shkatron. Unë nuk dhja kom e mujt mja falë. Era miloti, gjithë shka që e kom da me ta, veç u shëndru në gënjeshtra. A mundu me i harru? A mundu me jetu i qitë, edhe pse zemra ma është thy. Gjithsesi, duhet me vazhdu, me punu, me jetu, pa o lënë atë me më marrënu shpirt. Era, miloti, gjithë shka kam baru. Unë ko me vazhdu, me punu, me jetu, me ruin derin dhe zemrën tim. Ata kanë humbër ata që s'kishin me marrë kur, besën, dashnin e pastër dhe shoshnin e vërtetit. Unë jam i thjesht, i pastër dhe i fort. Kjo është jeta, dhe unë do ta përballoj.